Poezia me titull Mall për fëmijërin është e shkruar nga poetja jon e mrekullueshme Ejla Zdrava. Në vatrën e mendimeve, kujtimet ndezin zjarrin. Me shkarpat e holla e të thara të nostalgjisë. Atësarit të shpirtit zemra mu doq nga malli. Velenc të ngrot më thuren vitet e vegjëlisë. Lëngun e kujtimeve trazova nga dalë. Në fund të shpirtit nostalgjia më kish mbetur. Kupa e zemrës më mbush plot mall. E piva të gjithën, sungopa, ngela e etur. Lagur nga shiu mbi supet e ftohta. Një flutur më ulet rrezen e diellit. Era me gjethet në ato vise të ngrohta, plot mall më të shuan në atë copë të qiellit. Vjeshtër së harresës era më shkundi, si gjethe të zverdhura ditët e mërzisë. Shpirti më çoi atje ku trupi smundi, rrugëve më të bukura, ato të fëmijërisë. Lëndinave të zemrës ju ula në gjunjë. Si kamomila mblodha një tuf me kujtime. Barit të njom shpirti mu çlodh shumë. Sa nevojë kisha për këto ditë fëmijërie.